Jusufi ishte personalitet me principe, prandaj nuk do t'i ndodhte ta përzënte nga shtëpia disa herë të njëjtin njeri. Viktima Suzan nuk ka qenë fare zgjuar kur ne kemi shkuar në shtëpitë e tyre gjatë natës së 16 e 17 janarit 1982. Derisa ju e thoni këtë, zotre Kelmendi, janë edhe deklaratat e bashkëshortës së Jusuf Gërvallës, Suzana Gërvalla. Ajo ka deklaruar publikisht se Jusuf Gërvalla ju kishte largu disa herë nga shtëpia dhe dyshimet e familjes së saj kanë qenë ndaj jush. Si i përgjigjeni këtyre akuzave, edhe është një deklaratë e saj që rrëfen për vrasjen. Ajo thot se në shtëpinë e Jusuf Gërvallës, ku kishit shku ju dhe Kadri Zeka, që pëndalim këtu. Ajo thot se Jusufi dhe Kadriu kanë qëndruar më shumë se një orë në një dhomë për të diskutuar disa çështje. Takim ky që ka ardhur pas prishjes së raporteve mes dyve. E siç thoshte Suzana Gërvalla, ata tentonin të pajtoheshin. Por ajo që bie në vesh gjithmonë sipas bashkëshortës është se Jusufi nuk ju kishte lejuar që të hynit edhe ju në takim me Kadriun. A e kujtoni këtë moment, cilat do të kishit qenë arsyet që juve nuk ju lanë me qenë në këtë takim? Suzana ka shpifur për arsyet që unë nuk i di dhe as ajo nuk i thot dot, edhe pse është e vetëdijshme që ka shpifur e po shpif. Jusufi ishte personalitet me principe, prandaj nuk do t'i ndodhte ta përzënte nga shtëpia disa herë të njëjtin njeri. Suzana mund që nuk është e vetëdijshme se kështu po e devalvon Jusufin. Viktima Suzan nuk ka qenë fare zgjuar kur ne kemi shkuar në shtëpitë e tyre gjatë natës së 16 e 17 janarit 1982, as nuk ka qenë e pranishme gjatë bisedës 2-3 orëshe që kemi bërë vetëm ne të tre. Jusufi, Kadriu dhe unë. Jemi zgjuar për të drekuar rreth orës 13 apo 14 dhe rreth orës 15 pas drekimit dhe ritualit me çaj rusi e pa gallat që kemi bërë me kërkesë të Jusufit e Kadriut, kam udhëtuar bashkë me Sylnuhen e Ezercit të Ferizajit, sepse në klubin tonë në Düsseldorf ishte paralajmëruar shfaqje e filmit nga Shqipëria. Jusufi e Kadriu pastaj janë gujuar në dhomën e punës, siç jam informuar pastaj. Jo për të pajtuar, sepse pajtimi mes tyre kishte ndodhur gjatë dasmës së Kadriut e Saimës, por për t'i përgatitur shkresat për bashkimin që kishim vendosur, duke e pasur pëlqimin tim që t'i përpilanin si ta gjykonin që është më mirë, edhe pse unë në atë rast isha palë tret. Gjatë gjithë ceremonisë martore, e cila ka zgjatur 3 javë det, me që po shpresoj se Jugoslavia të lejonte bartin e kufomave për t'i varrosur në Kosovë, isha për herë i pranishëm në shtëpinë që e bananin Gërvallët, isha dhe antar në këshillin koordinues të ceremonisë martore, i cili më ngarkoi të shkruaja fjalimin që do të mbahej gjatë varimit, e patëm caktuar Dibranin Agrën Sela të lexonte, me që ishte bashkëveprimtari më i ri në moshë, por me që atë e penguan emocionet të lexonte deri në fund, e përmbylla unë deklamimin e tij. Gjatë gjithë ceremonisë martore, Suzana ka mbajtur qëndrim korrekt, fisnik ndaj meje sepse për herë kemi pas respekt të ndërsjell. Bile, Suzana ndihej mirë kur ndonjëherë kritikoja patriarkalizmin e Jusufit si burr Duboviko, sepse ai nuk e lejonte të uleshin gratë e fëmijët për të ushqyer bashkarisht me burra, as kur nuk kishin mysafir. Sidomos në fundjavën e dytë të ceremonisë martore, komiteti udhëhequr nga Xhafer Durmishi pat provuar të bënte një komplot idiot, duke ma komunikuar vendimin e atij komiteti prej 6 të manipuluarve që të largohesha nga ajo ceremoni martore. Me atë rast, pata kërkuar që fjalën e fundit ta thoshte Suzana, që tashmë e vlerësoja për krye familjare të Gërvallëve, edhe pse aty ishte edhe nana Ajshe. E ftova Suzanën të vinte në mbledhje të komitetit që po më bënte gjyq. Ja paraqita gjendjen dhe pyeta nëse kisha bërë ndonjë faj. Ajo fisnikrisht pa të fol, nana Ajshe tusha dhe unë nuk kemi asnjë vërejtje.
Fatkeqësisht Suzana nuk ka mund të sfidonte shpërdërimet që ja kanë bërë Sabrina Vësella, Gjafer Dormishi në emër të Komitetit të LNÇKVSH-s, më pastaj edhe nga kuadrët e UDB-s të penetruar në krye të sigurimit të Shqipërisë.